që gjatë këtyre 4 muajve kemi dëshmuar që vërtet është e mundshme ndryshe dhe shumë më mirë në Kosovë në çdo aspekt. Përderisa në fushën e luftimit të korrupsionit dhe të krimit, të gjithë pak a shumë e kemi përshtypjen, unë jam i lumtur që edhe në aspektin ekonomik Kosova ka përparime. Për shembull, dogonat e Kosovës në 5 muajt e këtij viti për herë të parë e kanë kaluar nivelin prej 500 milion eurove të hyra. Dhe kjo është 28% më shumë se sa në vitin e kaluar. Administrata tatimore e Kosovës 34% më shumë se sa në 5 mujorin e vitit të kaluar. Eksportet janë rritur për 66%. Aktiviteti ekonomik apo qarkullimin ekonomi për 15%. Dhe presim që buxheti i Kosovës që është 2 miliardë gjysë, të na mundësoj me qeverisën tonë të mirë që ta përmbyllim vitin me së paku 7.9% të bruto produktit vendor si rritje ekonomike për Kosovën.